A jena gati? Ali, Bekim, a jena gati? Regjia, a po fillojmë me podcastin inshallah. Ajde, bismillahirrahmanirrahim. Çdo gjë është në rregull, mundemi me fillu edhe një emision i radhës. Shikues të nderuar, Esselamu Alejkum. Ë podcasti ynë merr frymë për herë të parë para Radio Televizionit Pendimi. Andaj urojmë që kjo të ketë jetëgjatësi, do të jemi çdo javë, çdo të enjte para Radio Televizionit Pendimi, tashmë i njohur në mbarë popullin shqiptar. Kurse mysafir sot e kemi hoxhën tonë të nderuar Bekir Alimi. Mirë se erdhe hoxhë. Mirë se i kemi gjetë, Zoti të jep shnet e bereqet e suksese në gjitha këto angazhime dhe aktivitete që i bën. Amin. E, sot hoxhë do të flasim si për fillim të Radio Pendimi, meqë shumë dëgjueshmëri, shikueshmëri ka nga gjinia femërore dhe do të flasim për këtë temë, domethënë për drejtat e grave në Kosovë, sidomos janë paraqit disa emisione, zanat, shoqet, llafet grave, pothuajse çdo televizion nacional është nga një emision ku ka të bëjë për drejtat e grave. Mirëpo, hoxhë i nderum, nuk janë edhe të shumë sinqertë. Pse e them kështu? Shembull, një koleg i tyre, shumë i njohur në thojza, Valon Syla, i cili shpesh di edhe të provokon muslimanët, para disa kohe, sipas policisë, dhunoi të dashurën e vet, në thojza të dashurën, edhe u hesht lajmi, nuk u bo i madh. Sidomos këto feministet, këto që janë për drejtat e grave, e heshtën këtë lajmin, njëjtë ndodhi edhe me atë ish hoxhën Drilon Gashi, hoxha i Adelinës, i cili e cila e ftoi dy herë në emisionin e saj, si shembull, si hoxhë shembull, edhe ai e rrahu gruan e vet, gjithmonë flas këto sipas policisë Kosovës, e cila ka dalë me deklaratë. Mirëpo këto raste po heshtën, po heshtën sikur këto këto vajza të cilët e, i, i majnë këto emisione sikur dëshirojnë që dhunuesi të jetë patjetër musliman, patjetër me mjekër, taliban nga Afganistani i cili rrah gratë. Mirëpo po ndodh e kundërta. Bash pikërisht ato shokët e tyre po i rrahin gratë. Si e kishe komentu këtë paradoks? Si zakonisht ne nuk nuk e kemi dëshirën me fol për emra të përveçëm sepse ajo është punë e gjykatave, punë e policisë, po na kemi drejt me analizu fenomenet. Është e vërtetë se në, në dekadat e fundit ka një lloj sforcimi të idesë të feminizmit e cila e kalon kufirin e kërkesave për barazi gjinore dhe kalon në sferën e dominancës. Dhe kjo është problemi i parë, do thotë, pastaj problemi edhe mungesa e sinqeritetit në trajtimin e fenomenit si fenomen. Ë fatkeqësisht ato shembuj që i përmende ti, shoqatat për mbrojtjen e drejtave të grave dhe të fëmijëve, fatkeqësisht do thotë te shqiptarët edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, po edhe këtu na, Asnjërës nuk u ndi zani për gratë do thotë e masakruara në Palestinë. Atë hiç më mos fol më. As fëmijët, as për fëmijët e masakruar. Po bile bile edhe shoqatat për drejtat e kafshëve që folin, kur u shkatruan edhe u mbytën gjithë ato kafshë që ishin aty. Po se në Gaza ka pas edhe kafshë. As aty nuk domethënë, do faktikisht ajo që ti e thua fatkeqësisht domethënë nuk duhet me qenë kështu mirë, po kanë do të veç nëse është e dhunuara domethënë faktikisht e, nëse ka lidhje dhunuesi edhe nga larg me fenë islame, atëherë është problem. Edhe kafsha kur të është domethënë kafshë e cila përdoret për ta hangër mishin e, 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 e saj me kurban, atëherë bëhet problem, domethënë. Fëmija kur dhunohet nga familje muslimane atëherë bëhet problem. Mirëpo, dhunimet që i bëjnë jo muslimanët ndaj gruas, femrës, ndaj fëmijës, ndaj kafshëve, ato kalohen heshturazi. Se realisht me i marr statistikat, edhe me pa ku është ma e përfaqësume dhuna në familje, nuk e shef në botën muslimane. Do e shohësh në botën jo muslimane. Andaj, gjithë ata që sot flasin për drejtat e grave, edhe prej meshkujve, e mos flasin pi, pi, pi grave, ata në të gjitha rastet e agresivitetit do e përdorin dhunën kundër femrës. Pse kjo është reagim, reagim spontan edhe fizik. Do thotë se i forti, kur s'ka fuqi me e bind. tjetrin me llafe, ja imponon fuqinë e vet. Edhe nga ky nga ky konflikt që ndodh mes mashkullit dhe femrës, kur femra refuzon kërkesat e mashkullit dhe ai nuk mund ta bind me logjikën e argumentit, e përdor argumentin e dhunës. E kjo tregon mungesën e barazisë mes femrës edhe mashkullit në aspektin fizik. Se sikur të ishin të barabartë, atëherë nëse e godet mashkulli femrën për t'ia imponu qëndrimin e vet ose kërkesat e veta, atëherë ja kthen femra me të njëjtën masë. Po, po, po. Mirëpo te femra edhe pse s'ka fuqi fizike, po edhe pse s'ka vendoshmëri konflikti. Edhe zakonisht struket, nënshtrohet, e pranon dhunën, e pranon kërkesën, ose, domethënë, ik. E ky moment i ka të dy anë, domethënë, anën e natyrshme që mashkulli përdor dhunën si e, rezultat i fuqisë fizike të tij, dhe femra e cila nuk ka fuqi për t'ia kthy, për, e tregon domethënë edhe gabimin e mashkullit, po edhe gabimin e femrës, kuptimin e kërkesës barazisë, s'mund me kon të barabartë. Andaj në Islam, feja islame ka kërku drejtësi. Që mashkulli, domethënë të përdor muskujt e tij aty ku duhet, domethënë faktikisht në punë fizike të rënda, edhe në mbrojtjen domethënë e besimit edhe mbrojtjen e atdheut. Edhe pra çka domethënë gjitha ushtritë e botës, shumica e ushtarëve janë meshkuj. Tani kohën e fundit kanë fillu me fut edhe edhe femra, mirëpo ato janë përqindje shumë e ulët. Edhe në shumicën e ushtrive të botës nuk ka hiç femra. Po në disa perëndimore mundohen pak për me, do thotë për me e, e, e sjell si argument për idenë e barazisë gjinore. Mirëpo, kur shkosh në mejdan të luftës, përsëri ajo femna ngelet domethënë prapavijë n'logjistike atje, s'mundet me qenë në vijë të parë frontit sepse rrethanat psikofizike që e shoqërojnë mashkullin janë ndryshe prej asaj që shoqërojnë femrën. E kjo domethënë dyftyrësi që del n'shesh domethënë për këtyre lidereve të feminizmit në vendet tona, qofshin Kosovë apo Shqipëri, po kanë në Kosovë pak më tepër, domethënë. Edhe në Maqedoni, po, po. Ndoshta edhe në Maqedoni. Tregojnë faktikisht tregojnë se kjo agjendë nuk është e natyrshme as për to. E bëjnë me trend, e bëjnë me do thot me inercion. Ashtu është sot trendi, ashtu e han pazari, ashtu e kërkon bota. Edhe bëjmë ose Elementi i dytë që shpesh herë është është konfirmu, janë pjesë e organizatave që sponsorizojnë dhe finansojnë projekte të tilla. Dhe normalisht kur ta marrësh ti domethënë projektin të asaj natyre ti duhesh me realizu ashtu sikurse e, e dëshirojnë sponsorët. E, të cilët ato thojnë mos e ngucni Valon Sylën se është i hyni, ani pse e ka rreh grujën. Ose Drilon Gashi. Çka çka s'muj me kuptu? Si si mund të jeni ju feministe kur e mbyllni gojën karshi një dhune ndaj bashkëshortes së Valon Sylës, e cila e gjora ka hongër dhunë fizike nga Valon Syla, i cili vazhdon të jep mend nëpër televizionet nacionale në Kosovë. Ose bashkëshortja e Drilon Gashit, teologi i moderuar, i miri i juaji, i cili ende thirret bile bile edhe këshilltar në parlament, a kupton? Si mundet ju të heshtni ndaj këtyre skandaleve të mëdha? Heshtin sepse domethënë normalisht ata janë pjesë e një agjendës, mirëpo nuk munden t'i rrinë besnik asaj ideologjie e cila është abnormale për natyrën e njeriut. Edhe i fuqishmi në të gjitha rastet e zhvillimit historik edhe sot në Perëndim, në momentin që e humb frigën nga ndëshkimet e mëdha që i ka Perëndimi për dhunë ndaj femrës, domethënë, apo në momentin që e humb kontrollin ndaj e, respektit për tjetrin, ai e përdor dhunën. Andaj rasti i të dehurve që dhunojnë domethënë femrat është i është po, po. i përditshëm faktikisht në po, në Meqenëse jemi në Radio Pendim edhe nuk kemi shumë kohë, domethënë kemi një orë maksimum, ndoshta veç një shembull, për shembull, bashkë me shikuesit ta, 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 ta shtjellojmë. Hyni në Google, search edhe shkruajeni për shembull, shqiptari vret gruan. Që s'ka këtu propaganda, edhe mund dikush me thonë, ju jeni islamist, e bëjni propagandë. Jo, jo. Google, edhe Shkruani, Shqiptari vret gruan, që po e shkruaj edhe unë, Shqiptari vret gruan. Edhe do të shifni. Shqiptari vret ish gruan në Itali. Shqiptari vret gruan në Athinë, 31 vjeçari e rëndë në Greqi. Shqiptari vret gruan në sytë e katër fëmijëve. Top Channel. Shqiptari merr jetën e gruas në Athinë. Shqiptari vret gruan në Selanik. Gazeta Blic, SHBA, shqiptari vret gruan dhe arratiset me vajzën e mitur. Index Online, shqiptari vret gruan, pastaj veten në mes të Cyrihut. Vrau gruan në Greqi e më pas veten. Shqiptari kishte postuar foto në rrjete sociale. Shqiptari vret gruan në Itali, tjetër rast, Albinfo, Alsat, shqiptari vret gruan, më, më parë vuante nga problemet e shëndetit. Shqiptari i dehur vret gruan dhe i vë flakën banesës në Zvicër. Full, full, full është kronika e zezë me shqiptari vret gruan, po flas për në diasporë. Ndërsa për në Kosovë, edhe në, në, në Shqipëri, ka plot raste, në Durrës, në Naim Murseli, tash, ma buj kanë bo vetëm dy raste, domethënë Dardan, Dardan Krivaqa i Ferizajt, i cili vrau bashkëshorten e saj 18 vjeçare, edhe Naim Murseli, i cili vrau bashkëshorten e saj. Ti. Bashkëshorten e tij, po, ë ndërsa këto bëtën buj buj të madh, ndërsa tendenca e feministeve është gjithmonë mi paraqit ku po du me dol pro, me e bo paralelen. Tendenca është gjithmonë mi paraqit se islamistët, ju muslimanët, ju ekstremistët i maltretoni gratë, i shtrëngoni, nuk i lini rahat, ato vujnë, ato me dhunë janë të dhunume, nuk dalin nga shpia, se janë. Mirëpo, nëse marrim policinë në Prishtinë, në Tiranë edhe në Shkup, edhe e marrim e shohim aty ku ka ndodhur këto vrasje, Raportet, po. raportet, nëse i marrim, te islamistët të, të cilët ju i urreni, praktikuesit nuk mundesh me gjetë një. Gjejeni një. Ndoshta do ta gjejnë një këto për me e prish këtë, ama si fenomen jo. Ndërsa te jo praktikuesit e islamit është full me vrasje. Në Kosovë për kokë banori, se këto din me e përmend këtë kokë banori për tjera muhabete, ndërsa për kokë banori femicidi në Kosovë që një gjyqtare, gjyqtarja Gërxhaliu foli, femicidi, femicidi në Kosovë është shumë në rritje, shumë e madhe, shumë gra në Kosovë po vriten. Ndoshta i kanë të drejtat, ama edhe po Jo, vriten. realisht, jo, këtu është problemi, esenca e problemit është këtu. Se domthon ka zhvendosje të pozicioneve. Edhe në momentin që ka zhvendosje të pozicioneve, do të ketë kriza edhe konflikte. Domthon burri zhvendoset nga pozicioni i burrit dhe kujdestarit për gruan, fëmijët e vet, domthon, dhe gruaja zhvendoset nga kujdestarja e fëmijëve, do thot në jetën e lirë të vetën, domthon. Megjithëse për shembull në shumicën e rasteve janë në në akt martesor. Edhe në momentin që zhvendoset roli i burrit edhe i gruas, atëherë konfliktet kanë mi përcjell vazhdimisht brenda ditës, edhe javës edhe muajit. Edhe mosmarrëveshjet e shpeshta krijojnë konflikte. Konfliktet e, shpe, e shpeshta krijojnë zënka. Zënkat e shpeshta krijojnë domethënë rrahje, edhe përdorim domethënë dhunës edhe brutalitetit deri te edhe mbytja ose vrasja. Mos flasim për alkoolin. Po. Këto janë këto janë proceset normale, për shembull kur na se Islami si e koncepton marrëdhënien mashkull femër, plotësim. Edhe jo rastësisht është ai hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se domethënë Hava është e, e, e krijuar nga briri i Ademit alaihi salam. Edhe ulemat e kanë dhënë një, një, një urtësi shumë të madhe, thotë nuk ishte nga koka që mos ta dominon, nuk ishte nga koma që mos ta shkel, po ishte nga briri që të jenë domethënë ta plotësojnë njëri tjetrin. Edhe mashkulli i ka afinitetet e veta dhe femra i ka afinitetet e veta. Edhe andaj insistohet te na musliman në martesë, ku burri në momentin që martohet plotësohet në pjesë emocionale, do thotë që i mungojnë atij me gruan dhe gruaja në momentin që martohet e plotëson nevojën për një mbrojtës të vetin që duhet me pas, ose një shtyllë ku ajo mund të mbështetet. Edhe këto janë natyrshme, këto kjo është shumë shekullore. Sot për shembull, çfarë do feministe me ardhë me fol, edhe çfarë do domethënë faktikisht e degjeneruar moralisht, që zakonisht një pjesë e tyre e kanë edhe atë pjesën e degjenerimit moral, domethënë seksual, edhe ato në të gjitha momentet intime kanë nevojë për një mashkull ku kanë me u mbështet. Se mashkulli është shtylla e femrës. Edhe femra çdo herë ka me pas nevojë, momentet më të dobëta të vetat, ka me pas nevojë për një mashkull tek i cili ka me gjetë fuqinë edhe mbështetjen, edhe personin me të cilin ai ka me ajo ka me qa brengat e veta. Edhe kështu është, pa shkak këtu e ditë Allahu i Madhërishëm se ai është e ka, që ka kriju edhe mashkullin dhe femrën, i ka e, detyru, domethënë atyre martesën, që ata bashkë të plotësojnë njëri tjetrin, edhe në aspektin fiziologjik, edhe në aspektin psikik, edhe në aspektin fetar. Edhe pastaj e marrin përsipër një rol shumë të madh, të jashtëzakonshëm është zhvillimin e shoqërisë, duke themelu familjen. E tani kur ti ke një femër që edhe nëse është në akt kurore, lip liri edhe pavarësi, me shëtit ku don, me kontaktu me ka don, me flet në shtrat kujt don. Edhe normalisht do të kanë me kriju tensione. Ose për shembull burri në anën tjetër. Lyp liri me fol me ka do, me ndejt mbrame me ka do, me kalu natën në shtratin e kujt do. Edhe normal që me kriju konflikte. Andaj në Islam, insistimi në martesë, dija, të dihet pozicioni i secilit brenda familjes, të ruhet nderi dhe morali, Atëherë krejt kjo shkon ka harmonizimi i raporteve edhe ka krijimi i kushteve për një jetë të rehatshme psiqike, do të thotë shpirtnore, fetare, ekonomike, sociale e familjare. Edhe andaj familjet muslimane do thotë janë të mbushura me energji pozitive. Familjet që ku s'ka rregulla fetare brenda tyre, do thotë ato janë tash pak e ma pak sepse njerëzit i ikin edhe martesave tani, mjafton me bashkëjetesë, u mungojnë fëmijët, zakonisht vetë fëmijëve kanë maca dhe qen. E, e, asë situatë ti paramendo për shembull fëmija sado që je i stresum, sado që je i shqetësum, sado që ke ngarkesë psiqike për shkak angazhimeve tuaja jashtë shtëpisë, kur vjen te shtëpia dhe del fëmija jot foshnje përpara, ajo energji pozitive që e bart ai fëmijë, një pjesë të madhe të asaj ngarkesës psiqike të shkarkon. A kupton? Këto janë këto janë janë ato puzzle që thuhet ato copëzat që e, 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 e formojnë atë imazhin e plot të një familje të lumtur dhe të begatshme dhe duke duke u larguar nga ky model i familjes të lumtur dhe në harmoni, vjen situata të këtyre problemeve ku meshkujt edhe femrat domethënë krijojnë një luftë mes vete, edhe normalisht në atë luftë sepse është e pabarabartë, shpesh herë do thotë improvizohet, ma tepër se që është luftë reale, edhe ato që e bartin një ideologji sikurse ideologjia e feminizmit janë selektiv në këtë qasje, edhe e përdorin si një kalë troje për me luftu islamin realisht. E kemi bërë ne në Audio Nur, domethënë disa anketa i kemi bërë, ku kemi pyet vajzat e reja online, në anketë kemi bërë, çfarë e ëndrron të jetë bashkëshorti yt i ardhshëm, fetar apo jo fetar, apo kupton ku shumica kanë thënë fetar. Shk shkaku i rasteve të fundit të femicidit, nuk më duhet mu frajer burri t'jetë nëse më vret mu, apo kupton. Ma mirë fetar i varfër, ama jam rahat, jam e qetë. Shife, njerëzit që s'kanë fe, që në start, domethënë, i mungon kontrolluesi i tyre, psiqik. E dyta, njerëzit që s'kanë fe, s'kanë qetësi shpirtnore. Njerëzit që s'kanë fe, do thotë me automatizëm, agresiviteti dhe dhuna i shoqëron ata. Edhe, me alkohol bashkë. Shtoja plus alkoholin, plus drogën. Edhe ndodh ndodh vrasja. Plus drogën, domethënë, plus pastaj malverzime që bëhen, sepse këto lidhen gjërat tjera. Për shembull, besimtari e ka të ndaluar kategorikisht me mashtru njerëzit. Kur themi me mashtru njerëzit, edhe bashkëpunëtorët e vet, edhe kojshitë e vet, edhe kolegët e vet, po edhe gruan e vet, edhe fëmijët e vet. E tash një një një, një arsye shumë e madhe e, e nervozës dhe agresivitetit që vjen brenda shtëpisë është për shkak për shembull se ai burrë është mashtrues. Edhe presionet që i vijnë nga jashtë për shkak mashtrimeve të shumta që ka bërë njerëzve, ai e hudh në familjen e vet. Një besimtar për shembull s'ka kësi lloj procesi, sepse ai ka frikë Zotin edhe nuk e mashtron askënd, është i sinqertë edhe është besnik. Droga, që fatkeqësisht për shembull është bë tani e kapshme duke filluar prej marijuanës, domethënë barit, e deri te llojet e ndryshme të drogës, është konsum i një pjese të madhe të shoqërisë fatkeqësisht. Edhe tash na gjithë e dim prej sekreteve publike është se nuk ka parti që mbahet, domethënë, e ku përveç alkoholit të lloj-llojshëm, nuk janë edhe kokrat, domethënë, e ndryshme ekstaze, po edhe drogat më të fuqishme. Këto janë më sekrete publike. Atë që shohim nëpër filma, përafërsisht në çdo parti, ndesh qoftë parti në suaza të, të shtëpive ose parti në suaza të lokaleve të mbyllura, kështu zhvillohen ato. E ti, ti paramendo këtë situata ku ti e provokon epshin vazhdimisht me lakuriqësinë e madhe të femrave, këndej je konsumator i rregullt i alkoholit, këndej e ki edhe drogën, këndej e ki edhe streset dhe shqetësimet nga puna dhe nga zhvillimi i aktiviteteve tuaja ekonomike personale që i ki, edhe në momentin që dikush ta prish në atë çrregullim të madh të qetësisë shpirtnore tone, agresiviteti dhe dhuna është rezultati i parë. Edhe andaj domthon do e rrehesh, do e maltretohesh, do e dhunohesh, edhe këto raste janë domthon përafërsisht do thotë nuk ndodh ndonjë. ndonjë aktivitet i tillë nuk ka kësi lloj përfundimesh. Dhe pra çka na kur folim njerëzve tonë, kur i themi beson Allahun, mushne shpirtin tuj me besim. Ai va qetëson dhe stabilizon shpirtin tuj. Mbushne zemrën tuj me dashuri për Zotin. Ajo va qetëson dhe stabilizon zemrën tuj. Mbushne jetën tuj me dashuri për veprat e mira dhe angazhone veten me vepra të mira. Ajo jep stabilitet dhe qetësi dhe siguri në jetën tuaj. Duani njerëzit sinqerisht, pa interes. Ajo jep stabilitet, rahati dhe siguri në raporte me njerëze, me njerëzit. Ndihmoni njerëzit kur kanë nevojë, gjithashtu jep një lloj autoriteti dhe epërsie për humanizmin që e ki. Edhe ti bëhesh burim i energjisë pozitive. Edhe mbushesh me një energji pozitive dhe asnjë konflikt, asnjë mosmarrëveshje nuk kalon në brutalitet, në dhunë dhe në agresivitet. Pse? Se rregullat fetare janë ato që na mësojnë se çdo mosmarrëveshje do të kërkohet zgjidhje për to. I kemi referencat fetare që na ndihmojnë për të zgjidhur mosmarrëveshjet tona, edhe nuk kemi të drejtë asnjëherë mosmarrëveshjet tona t'i kalojmë në dhunë dhe agresivitet. Për shembull, në rregullat fetare edhe martesa e cila nuk funksionon për arsye të ndryshme. Zakonisht janë arsye, domethënë objektive, ka mundësi me konë edhe arsye subjektive. Asnjëherë domethënë nuk është nuk përdoret dhuna. Faktikisht masat që i përmend Kurani janë masat e e, e bojkotit në shtrat dhe pastaj insistimi që Dikush nga familja e, e gruas, do thotë dhe dikush nga familja e burrit për ta rujt paanshmërinë, të vinë të diskutojnë edhe të marrin vendimin se kush i ka fajet, që të korrigjohet gjithsesi, që të jipet që të jipet shans edhe më tutje jetës martesore, mos prishet ajo jetë martesore. Por nëse konstatohet se janë janë harxhu të gjitha mundësitë për të vazhdu bashkë, atëherë divorci është zgjidhja domethënë e atyre mosmarrëveshjeve, më jo dhuna. jo agresiviteti, jo brutaliteti. Dhe për këto arsye, kur flasim na me këto detaje, edhe këto probleme që neve na imponohen shoqëri dhe pastaj që tentohet të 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 e, ndryshojë të, të ndryshohet kahja faktikisht ndodhive, në vend se me tregu se sa kemi nevojë na për Islamin për na për me na mbrojt me për këtyre fenomeneve devijuese, Na shkojmë edhe momente ku dikush ka ndonjë farë lidhje nga larg me Islamin, e bëjmë të madhe dhe akuzojmë Islamin për këtë fenomen. Edhe ajo një fatkeqësi tjetër që shifet është zakonisht në lajmet tona, ma shumë neve na intereson një lajm që ka të bëjë me një musliman në Kinë e në Australi, po. të folmi, të folmi sesa domethënë, faktikisht një lajm që, jo një lajm, po shumë lajme që i kemi na përditë në rrethet tona dhe kjo tregon faktikisht atë paragjykimin edhe normalisht islamofobinë që një pjesë e madhe e këtyre figurave dhe emrave publik e kanë. Bën fushatë zgjedhore një, ku e di bashkim një, ku e di çka, s'ja di emrin, bën fushatë zgjedhore në Ferizaj, thot, për një Ferizaj pa burka. A në Ferizaj s'ka asnjë burka. Po jo, e para kjo është, ai, ai njeri domethënë, thotë e kundërshton besimin e vet. Po. Se ai thot demokrat. E demokracia është respektimi i mendimit tjetër, respektimi, domethënë, i bindjes religjioze. Kjo është edhe me kushtetutë e garantuar. Po. Domethënë bindjet fetare janë të garantuara dhe të mbrojtura. E tash se një person kush do koftë ai, domethënë vishet në formë të caktuar, tash po flas për burkën, po edhe burka është aty sigurisht. Se burka te ne përveç që është, do thotë, dispozitë fetare për një pjesë të komunitetit musliman, është edhe traditë kombëtare. Gjyshja jote e ka veshë atë burkë. Shumica e grave, domethënë shqiptare, në fundin e shekullit 19 dhe fillimin e shekullit 20 janë konë me burka, shumica. Edhe fotot edhe videot e vjetra tregojnë një gjë të tillë. Bile bile ajo që ka qenë e, e veçantë është edhe shumica e grave të perandorëve, shekullin e 18-19 kanë qenë me burka. Sepse perandori do ka desh të tregojë se kjo grua është perandore dhe është veç për perandorin, askujt tjetër. Jo, deshta me thonë, ky tipi i Ferizajt, Fushatë zgjedhore për një Ferizaj pa burka, edhe pse burka nuk ka në Ferizaj fenomen, ndoshta ka 2-3 raste. Po, po. A femici, femicidi në Ferizaj është fenomen, o dost. Për një fusha, për një Ferizaj pa vrasje të grave u ka dashur me. Po, ma, edhe me Dardan Sfiraça po, etj etj. Po, sigurisht, kjo është paradoks, sepse ajo është në fillim domethënë është kontradiktor me akiden e vet, besimin e vet demokracisë. E dyta domethënë është uh, utopist, nuk është realist, sepse problemi i Ferizajt nuk është burka. Po, po. Problemi i Ferizajt ka shumë probleme, gjithsesi ata që merren me këtë punë edhe janë në gara elektorale e dinë më mirë se na. Mirëpo, edhe puna e femicidit, mirëpo ai për s'e bën pjesë fushatës të femicidin, për shkak se nuk. nuk mendon me e zgjidh problemin në rrajnë. Edhe femicidi, vrasja e femrave të pafajshme ka me qenë fenomen që ka me u përsërit përderisa tek populli jonë ka mu largu besimi. Ka mu largu feja. Edhe na e shohim, domethënë këtë situatë është luftë e madhe bëhet për ta për ta përjashtu Islamin si fe tërësisht nga jeta publike. Edhe andaj ti për shembull e ke shumë problem qytetet tona me marr leje për xhami në qendër të qytetit. Asnjëherë, domethënë edhe sa është diskutabile për shembull falja e Bajramit në shesh në Tiranë. Shumë e bëjnë problem, domethënë se identitet, identifikim. Megjithëse domethënë nëse shumica e popullatës e pranon gjë të tillë, ti pse duhesh me kundërshtu ti si pakicë? Se po ndryshe nëse pakica insiston me sundu shumicën, atëherë kalojmë në apartheid. Ajo që ka ndodhur në Afrikën e Jugut edhe ajo që ndodh domethënë në shtetin sionist, ku pakica don me sundu shumicën edhe ai me vnu rregullat aty me i nënshtru. Fatkeqësisht edhe te na këta figura domethënë publike që dalin vazhdimisht nëpër ekrane televizive tentojnë me ia imponu mendimin e vet shumicës. Megjithëse shumica është deklaru edhe si statistikë 93.8 për qind në Kosovë, do thotë edhe 50 sa për qind domethënë në Shqipëri. Dhe dihet te na domethënë 100 për qind. Edhe në këto situata faktikisht krejt ata që tentojnë me e përjashtu Islamin nga jeta publike kanë me i pësu këto pasoja edhe shumë ma shumë se kjo. Edhe andaj një pjesë e madhe e shoqërive perëndimore, pasi që kanë ardhur në fund të humnerës, me lajthitje, devijim e degjenerim, tani lipin zgjidhje. Normalisht zgjidhjet janë individuale, hala s'ka kërkesë për zgjidhje kolektive, sepse shtetet perëndimore e dinë se në momentin që do lipin zgjidhje nga kjo katrahurë morale shoqërore në cilën kanë ardhur ata, veç Islami ka mundësi me ofru asi zgjidhje. Edhe ata nuk guxojnë me përmend. Kjo më kujton rastin sikurse domethënë Herakli mbreti romak kur i mbledh ata priftërit e vet dhe këshilltarët, kur i vjen letra nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pranu Islamin, edhe aty qëllon Sufjani, e Ebu Sufjani, edhe i mbledh më një dhomë të madhe të pallatit ku ishte, i mbledh ata, edhe i thotë shihe, na ka ardhur një letër prej Muhamedit. E patë debatin që bëmë me Ebu Sufjanin, megjithëse Ebu Sufjani ishte kundërshtari i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në atë kohë. E pa se ishte, domethënë përgjigjet këtë ishin pozitive. Edhe ajo që ka ndodhur me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam është e njëjta ajo që ka ndodhur me Isaun alaihi salam, Jezusin. Edhe me gjithë pejgamberët e Zotit përpara. Kështu që sot sot e kemi na mundësinë me zgjedh me me pranu fenë e Muhamedit edhe me vazhdue zhvillimin dhe sundimin tonë. Do mbreti i mençëm e pa se do thotë ky është profet, pejgamber, edhe thirrja e tij është e vërtetë, edhe shpëtimi jonë është në pranimin e thirrjes së tij dhe mesazhit të tij. Priftërit për shkak se kanë ndërtue edhe kjo ndodh sot domethënë me pushtetarë edhe me me oligarkë edhe me kompani internacionale interkontinentale që kanë bërë një lloj hegjemonie dominance do thot politike, ekonomike dhe diplomatike në botë. Ata që kishin bo, domethënë dominancën përmes fesë krishtere të perandorinë romake, thanë, a për këtë na ke ftu ti a? Kurrë mos ja pafsh hajrin kësaj pune. Edhe secili tentoi mu largu dhunshëm domethënë prej vendit, megjithëse ky kishte mbyll dyert me rojen që e kishte. Edhe kur pa se u kriju një lloj shqetësimi shumë i madh dhe destabilizim shumë i madh, kadal, kadal, kadal. Kjo ishte test për ju provokim. E domethënë e kthej, që themi na e kthej lentën. Ta ishte provokim për ju të shoh sa jeni të vendosur në krishterizëm. Edhe jo, na do të vazhdojmë krishterizëm edhe nuk e pranojmë islamin. Shifni domethënë, edhe sot njëjtë është situatë. Shumë pushtetar e dinë se në momentin që kanë me ofruar islamin si zgjidhje shoqërive të veta, ata kanë me kanë me pranu. Andaj lufta kundër islamit në mediat perëndimore edhe në mediat tona është mu nga kjo arsye sepse do thotë njerëzit kur të vinë në fund të humnerës do lipin zgjidhje. Zgjidhje tjetër përveç islamit nuk ka reale. E tash unë çka tham te na islami ka rrënjë, nuk është nuk është i vonshëm, është i hershëm. Mirëpo lufta e komunizmit dhe lufta tash pas komunizmit është e egër, është e vazhdueshme. Dhe ajo që ka nis komunizmin në luftë kundër islamit me masa radikale kundër besimit, vjen tash etapa e demokracisë me luftë të ashpër për degjenerim moral. Edhe normalisht për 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 transformim të të vërtetave që kena pas na, domethënë tradicionale tek na. Andaj gruaja ka qenë shtylla e shtëpisë. Edhe zakonisht domethënë ka pas momentet që është i është bërë padrejtësi, mirëpo është respektuar si nënë e fëmijëve edhe si shtyllë e shtëpisë. Tani ato dojnë me nxjerr gruan prej shtëpisë, me nxjerr jashtë në jetën publike, me qenë e kapshme për të gjithë, e, ma, e manipulueshme prej të gjithëve. Faktikisht, femrën, në vend se të jetë ajo zojë e shtëpisë, mbretëresha e shtëpisë, nana e fëmijëve, edukatorja e fëmijëve, ata dojnë ta bëjnë, domethënë, që ku ka, Lodër e secilës, ku ka mall që shitet, të jetë edhe ajo që të shitet bashkë me mallin. Lodër e secilit. Po. Edhe në këto situata normalisht Islami nuk i pranon, i lufton kategorikisht edhe dikujt për shembull të përdalurave nuk u pëlqen një lloj kufizimi i tillë moral, ato dojnë të jenë të lira sipas botëkuptimeve të veta që mos kenë kurrnjë farë kufizimi moral. Mirëpo, ti je sot e re, ki vullnet, ki ambicie, ki aspirata, ki epsh, e bukur, domethënë ki bukuri fizike, mirëpo një vjet, një ditë ke m'u plak. Edhe ti s'je martu, s'ke fëmijë, s'ke nipa, s'ke mbesa, kush ka m'u kujdes për ty? Le, le të lypin ndihmë pastaj. Edhe maca s'mund m'u kujdes për ty. Vallai qeni nuk çon spital. Edhe do të ke me pas nevojë për dikush m'u kujdes për ty. Kush kujdeset? Apet ato familje që kanë fëmijë. Që të kanë kushëri ose domethënë familje nga larg, ata do të kujdesen ose fundi fundit të shkosh në shtëpinë e pleqve. Edhe normalisht dallimi është shumë i madh mes asaj që si kujdeset fëmija për prindin e vet, edhe si kujdeset një infermiere ose një kujdestar për ata që janë në shtëpiat e pleqve. Do të andaj kjo teori që ata do thotë e sforcojnë vazhdimisht me këto emisione dhe me këto debate dhe me këto insistime të tyre, në fund e dëmton zhvillimin shoqëror tonin. I prish familjet, e prish femrën, do thotë krijon situata ku bie nataliteti, a zakonisht shtetet e fuqishme dhe në zhvillim e sipër janë shtetet që kanë natalitet të madh. Andaj Kina dhe India për shembull janë forca globale për shkak të natalitetit. E tash si mos na këtu në Ballkan, konflikti jonë me popujt përreth, domethënë në bazë të interesave kombëtare, një prej faktorëve kryesorë që luan rol të rëndësishëm në përcaktimin e aleancave globale është nataliteti, është numri, është demografik. E tash që këto filozofi e pengojnë edhe natalitetin. Edhe normalisht fund fundit e plakin shoqërinë edhe bëhet shoqëria jo produktive. Se ka dallim për shembull kur një i ri apo një e re rrin deri në 2 të natës, 1 të natës, domethënë 1, 2, 3 të natës faktikisht nëpër diskoteka edhe edhe klube, e cila vjen e dehur dhe e dozuar me doza të drogës në shtëpi, nesër do të me shku në punë, me çfarë fuqie ka me shku në punë? Ku është koncentrimi psikofizik i asaj? Edhe dallon një besimtar i cili e ka falë namazin e jacisë edhe në ora 10 maksimum në ora 11 ka ra me flet, të nesërmen e ka falë namazin e sabahut dhe ka shku në punë. Produktiviteti i këtyre dy personave dallon. Edhe andaj njëra prej arsyeve që kemi na problem me produktivitetin ose efektivizimin e forcave punëtore është edhe kjo, se njerëzit faktikisht një pjesë të madhe të jetës e kalojnë gjëra që u bën dam atyre edhe mendjes, psikës të tyre, po edhe shëndetit fizik trupit të tyre dhe Islami është ajo që neve na ndihmon këto rrethana. Dhe është tmerr dhe është katastrofë kur e shohim guximin e këtyre figurave që realisht nuk kanë ndonjë kontribut shumë të madh në në, në zhvillimin e shoqërisë, se si e shajnë fenë islame, se si i shajnë hoxhallarët, sidomos ato hoxhallarë që janë eminentë dhe janë kontribues të mëdhenj në edukimin e shoqërisë tonë dhe fatmirësisht kanë një mbështetje të madhe nga populli shqiptar, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, qoftë në Maqedoni, dhe ata gjejnë prehje tek ata hoxhallarë dhe këshillat e tyre për problemet që kanë, aty gjejnë këshilla për problemet që kanë, aty gjejnë zgjidhje dhe rrugëdalje për problemet që kanë. E tash ti vend se me i shpall ata heroj dhe me i përkrah dhe me i ndihmu dhe me hap hapësirën, edhe ma shumë ti shkon edhe i lufton e i kundërshton ata për do agjenda që janë damshme për ata vet personalisht, për familjen e ngushtë të tyre dhe normalisht për, për gjithë shoqërinë. Mirëpo, Ajo që na e vërejmë te kjo pakicë e vogël ekstreme e cila mundohet dhunshëm ta imponon mendimin e vet dhe agjendën e vet, e shohim se ata nuk brengosen për këto gjëra. E jo, valla neve na dhem edhe feja edhe kombi. Ne kena me cek. Jo, po... neve na dhem edhe feja edhe kombi dhe na vazhdimisht kena me tentu me mbrojt kombin ton prej këtyre e, agjendave të cilat janë të damshme dhe ata mund me konë të vetëdijshëm, mund me mos konë të vetëdijshëm, na kena me luftu vazhdimisht, me ja bo të vetëdijshme edhe atyre, me ja bo domethënë të dijshme edhe atyre, po edhe shoqërisë në përgjithësi se këto agjenda, Këto filozofi, këto botëkuptime janë të damshme edhe për individin, edhe për shoqërinë tonë. Dhe se shoqëria jonë domethënë nuk duhet me leju kësi lloj virusash dhe bakteriesh kaq të rrezikshme me depërtu në trupin e vet. Hoxhë, i kum zgjedh disa thënie të Resulullahut sallallahu alaihi wasallam, më të dashurit tonë, në lidhje me këtë temë për gratë. E para thotë kështu, u porosis, neve na porosis, të silleni mirë me gratë. Tirmidhiu e saktësoi Shejh Albani këtë hadith. Po është porosi e përhershme e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, madje edhe në haxhin lamtumirës Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e shfrytëzoi rastin ku ishin të pranishëm mbi 100.000 sahabe që kishin ardhur me kry haxhin me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam dhe me qenë pjesëmarrës në atë këshillën lamtumirëse të umetit islam, e dha këtë porosi, ju porosis, ju këshilloj të jeni të kujdesshëm në sjelljen tuaj ndaj grave. E normalisht. Komunikim, këtë. Gjitha aspektet, sepse, shife, na në fillim e përmendëm, konstrukcioni psikofizik i mashkullit dhe femrës dallon. Edhe nga ky aspekt, domethënë mashkulli shpesh herë ka mundësi mos me e kuptu pozicionin e vet, edhe pozicionin e femrës. Ai kujdesshëm duhet me kon. Andaj vjen porosia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që është porosi përcaktuese për besimtarin. S'mundet me kapërcy ajo aq lehtë. Kalimthi, shkel e shko. Është porosi në një moment të jashtëzakonshëm, një shoqëri, një një grumbull të njerëzve të jashtëzakonshëm, porosi historike. Ju porosis që të kujdeseni për gratë. Nuk është flirt, nuk është Domethënë, feja është kjo. Po, është pjesë bazike e botëkuptimeve të muslimanit për jetën dhe për familjen dhe për shoqërinë dhe për gruan në këtë rast. Kujdes i veçantë. Bile bile është një hadith tjetër, nuk e di a e ki atë ti a s'e ki, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një sahabi thot rifqan bil qawarir. Të jesh i butë ndaj qelqit. Këtë hadith s'e Ndaj gotave të qelqit. Gotave të qelqit. Gratë i ka i ka i ka përshku sikurse gotat e qelqit. Edhe ka lyp për shembull prej besimtarëve që të jenë të butë me to. Për shembull ti kjo është gotë, për shembull është qeramik. Edhe normal nëse e përplas, rreziku me me plas është më e vogël. Ama gotat e qelqit, domthon na edhe në shtëpi që i kemi për shembull, ruajmë mos të përplasin njëra me tjetrën, jo edhe me enë tjera, se shpejt thehen ato. Andaj shifni çfarë përshkrimi ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Gratë janë si gotat e qelqit. Ato janë shumë ndjeshme. Dhe normalisht edhe të bukura, realisht, edhe ka, ka, ata që domethënë komunikojnë me, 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 me gratë, do të jenë të butë me to. Që mos thehen. Po, se përndryshe thehen shpejt. A ka mashkuj që debatojnë me to, thu se janë 50-50, domethënë kështu fit janë. Ja. A jo. faktikisht ato janë qelq. Po, ato janë shumë ndjeshme, edhe thyeshme, edhe pra të lypet kujdes edhe butësi. Edhe butësi, sepse ti edhe nëse një gotë, për shembull, si mos ato janë që janë më të fuqishme, me kap ti fort e then. Andaj lip edhe kujdes, edhe butësi. Edhe tejkalim. Po, si, ajo është mëse pastaj po. flas për këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Rifkan bil qawarir. Domethënë, këtu thot ju porosit që të kujdeseni për gratë, këtu thot të jeni të butë në sjelljen tuaj ndaj gotave të qelqit. Kështu i përshkruan gratë. Do të kërkon një trajtim tej mase të ndjeshëm, e din, sensitiv. Edhe për emocionet e femrës, edhe për nevojat e femrës, edhe për botëkuptimet e femrës, edhe për vendimet e femrës, edhe për këshillat e femrës, edhe për rolin e femrës, për këto segmente që ballafaqohemi na për çdo ditë me to në jetën tonë familjare dhe jetën tonë shoqërore, Krejt këto parametra i i i i, i bart me vete ky hadith i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ta them edhe një gjë, kjo ka ndodhur kur para 1400 viteve. Kur femra s'ka pas asnjë lloj trajtimi askund në botë. Bile bile sipas koncepteve biblike, femra domethënë është djalli vet. Andaj nuk nuk gëzon asnjë të drejtë, asnjë respekt. As ka drejt trashëgimie, as ka drejt domethënë emri, as ka drejt vendimi, asgjë s'ka. A që në atë kohë, do thot në një ligjërim publik ku kanë qenë mbi 100.000 besimtar, që asi tubime të mëdha rrallë ka pas në atë kohë. E shfrytëzon rastin Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe jep këtë porosi kur krejt rrethi, po edhe arabët e para islamit nuk e trajtojshin gruan domethënë në këtë pozicion. Andaj ishte insistimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që këtë kulturë të re që e sjell Islami me vete ta ta shndërrojmë domethënë në parim. Edhe ai të mos shkelet. Andaj ishte porosi prej porosive lamtumirëse të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam umetit islam, edhe dha këtë porosi, ju porosis që të kujdeseni për gratë. Edhe njerë, po tham, paramendo në atë kohë. E sot s'mundet me ardhë dikush, s'po du me përmen emrat përveçëm, dikush që një fakultet me zor e ka, e ka, e ka përfunduar, mos flas që ka lexu libra, edhe konceptet e feminizmit, domethënë, mu më vjen keq që ajo që promovohet nëpër ekranet televizive, nëpër shumë debate, emisione debative, janë muhabete odash, muhabete çajtoresh. Nuk ka analiza domethënë të rregullave, të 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 të, të definicioneve, të qasjeve analitike, të debateve mes filozofëve të ndryshëm të botës. Fatkeqësisht me i pyet domethënë sot ata që dalin nëpër emisione a, a din emrin e 10 filozofëve më të rëndësishëm të mendimit botnor, e kanë vështirë me ti me ti numërue. E mos flasim për në thellësi teorike në temat që ata i i i, i flasin. Do të them që Realisht, këta njerëz që e kanë uzurpu, që e kanë kidnapu këtë hapësirë mediatike, për shkak se janë normalisht media private dhe ato udhëhiqen nga interesat kapitale, kapitaliste të tyre, janë tu e bombardue opinionin publik me kësi lloj muhabetesh që realisht nuk janë problemet reale të shoqërive tona, nuk ka kurrnjë farë përfitimi nga ajo që flasin ata dhe nuk kontribuojnë në asnjë formë për ta zhvilluar këtë vend. E them me përgjegjësinë më të madhe, nuk japin asnjë kontribut për me zhvillu këtë vend. Problemet tona, duke fillu që nga problemet politike, ato ekonomike, i kemi deri tek problemet tona morale. Edhe një shtet nuk ka mundësi me u zhvillu nëse ka probleme politike, ka padrejtësi politike, nëse ka pabarazi ekonomike në kuptimin e shanseve të pabarabarta ndaj ndaj njerëzve që merren me zhvillimin e ekonomisë, Edhe kemi probleme të mëdha morale. Na e kemi problemin e arsimit prej problemeve bazike, e këto debata për feminizmin nuk e ndihmojnë sistemin, zhvillimin e sistemit të arsimit. Motrat tona, shqiptaret tona, mendojnë që janë, a mendon që janë, si me thonë, të hutume, po ato e dinë se kurgjo s'ka, edhe nuk i hajnë forat kollaj prej aty, a kupton? Prej emisioneve feministe. Janë shumë të mençura, shqiptarët janë shumë të mençura, ato vetëm hadithin e e dëgjojnë edhe i japin vulë për jetën e tyre. Kështu duhet me qenë, mirëpo çdo herë për shembull në shoqëri ka edhe njerëz që mashtrohen, po. Bin pre edhe domethënë bin kurthet e tyre dhe bëhen viktimë e atij shpërlarjes trunit sepse edhe neve na akuzojnë se na shpërlajmë trunin, po kështu na flasim një fe që ka rrënjët domethënë që nga njeriu i parë në tokë deri te Profeti i fundit Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem. Këto rregulla që i flasim na për vlerat morale i kanë krejt fetë. A di pse e thash porzit këtë gjë? Se hadithin e, sepse emisionet fetare më të shikume, më të interesume janë nga gjinia femërore. Shumica e shoh aty në statistikë kur del, shumica janë gjinisë femërore, nënat e ardhshme të umetit islam në Ballkan. I, janë dy pjesë, edhe ato që kanë vujt nga nga burrat injorant fetarisht xhahila, edhe gjejnë prehje te Islami, Edhe ato vajza të reja që e shohin çka ka ndodhur të kalumen me gjininë femërore nga padrejtësia e injorantëve e, e kërkojnë zgjidhjen tek e, Islami në kuptimin e edukimit fetar të burrave të ardhshme të tyre. Se fakt është se në mungesë të Islamit si pjesë përbërëse e kulturave familjare tona, është shumë vështirë me siguru stabilitet brenda martesave të reja edhe normalisht është shumë vështirë me i nxit të rinjtë pastaj mu martu. Edhe kjo është element i rëndësishëm. Domthon fe, femrat e reja dhe djemtë e ri, nëse s'ka Islam, s'kan mu martu. Sipas trendit. Kanë nëse ka, nëse ka islam do të bëhen nënat e ardhshëm të umetit pa, po, që do të çlirojnë Romën. Me islam ato domethënë kanë mu martu edhe normalisht pastaj kanë me e, dhënë kontribut të madh në zhvillimin e kombit ton me e, lindjet e tyre që kanë me bë dhe edukimin e fëmijëve që kanë me bë. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, të mos e urrej muslimani muslimanen, bashkëshorten e tij në kllapa, nëse nuk pëlqen prej saj një sjellje. do të pëlqejë tek ajo një tjetër. Po. Po kjo është kjo këshill ka ardhur konkretisht Buhariu dhe Muslimi për burrin dhe gruan. Domethënë e ka përmend mashkullin edhe femrën, që pastaj mundet edhe të përdoret në në nivele të përgjithësuara, mirëpo e ka qëllimin bash te raportet e burrit me gruan. Çka do të thonë? Në raportet e përditshme që i ka burri me gruan e vet, të gjithë, edhe burri, edhe gruaja shpesh herë mujnë me gabu. Ndodh, po. Ose për shembull, karakteret mos me pas 100% të njëjta. Edhe kjo shumë është normale, sepse ti vjen prej një familje, ajo vjen prej një familje. Ajo që te ju për shembull ka qenë standard, te atje ka qenë jo standard. Edhe tash vjen edhe bëheni bashkë. E normalisht, duke pas parasysh dallimin e karaktereve, dallimin e edukatave familjare, dallimin e kushteve jetësore, ekonomike, sociale, mund shumë veprime për shembull të gruas mos me të pëlqy ty, edhe shumë veprime tuaja mos me pëlqy gruas. E tani ky hadith vjen na ndihmon neve çka thotë? Nuk e urren besimtari besimtaren. Burri gruan e vet. Pse? Se nëse nuk i pëlqen një sjellje e saj, i pëlqen tjetra. Se na jemi për shembull, nëse e marrim figurativisht, na për shembull jemi përbërje e 2-300 vlerave ose karaktereve, pjesëve të karakterit tonë. Dhe ajo është një pjesë e 2-300 vlerave mbrenda karakterit vet. Perfekt, nuk ka. Tash, mbrenda vlerave, normalisht kemi edhe një pjesë të veseve që kemi, ceneve, mangësive tona që kemi. E tash, ajo s'e pëlqen te ti një ves që ti e ki. Ceke një shembull, si të kuptoj. Për shembull, ti si burrë mundesh me kon kaotik. Nuk e respekton rregullin. Gruaja me qenë e pasionume pas rregullit. Për shembull, ti s'i jep rëndësi shumë pastrimit shtëpisë. Ajo është, domethënë, si zakonisht këtë po, gratë. E, e pasionume pas pastrimit shtëpisë. E tash kur vjen ti edhe i le çorapt ku mundet, ajo nervozohet. Edhe lind një konflikt. Edhe tash ti thotë ti unë jam këtu burrë, ti pse bërtet ti? E në këtë rast ajo ka tamam ti ki gabim. Se ajo e mbron interesin e përbashkët. Ti je shpërfillës për interesin e përbashkët. Je i padisiplinuar. I le çorap gjithkund, çorap televizor. Po dhe çorap s'e kanë venin gjithkund, sikurse është rregulli te ne shtëpiak, alhamdulillah, janë të rregulluar me këto gjëra shumë mirë, edhe. Edhe gruaja tani kur nervozohet për shkak të papastërtisë, normalisht mundet me bë dhe një gabim, me fillu për shembull me e tregu një ashpërsi në komunikim me burrin tej mase, sepse kjo është një problem i vogël, Me insistim do thonë në atë interesin e përbashkët, bindet burri se po, gabova, nuk do e përsëris përsëri, do i la çorapet te vendi ku duhet me i lanë. Ama gruaja pastaj për shkak se është krijesë emotive, nervozën e vet e ka vështirë me kontrollu, pastaj kalon në çështje tjera jashtë kësaj. E zgjeron rrethin e kritikës. Edhe normalisht fillon ndoshta te te humbja e pozicioneve që i kanë njëri me tjetrin. Zhvendosja e pozicionit që përmenda pak në fillim. E këtë rast, për shembull, na çka themi, ti bën sabër, se ajo u nervozu, domethonë, doli prej vetvetes, hini n'tema që s'ka nevojë me ti hesht. Kapërce. Pse? Se 1, 2, 3, 4, 5, 5 sabah deri tash i ka bërë 20-30 punë të mira në favorin e këtë shtëpisë, edhe favorin tënd. Tash për një gabim ajo ti s'ke nevojë. Ose ajo për shembull ndaj teje. Pse ti e bën një gabim, tash ai nuk duhet këtë vlera tuaja me t'i hudh në ujë, pse ti për shembull çorapet nuk i vnove te veni ku duhet me i vnu. E kështu me radhë, unë masi kërkove po, po, shembull, po, ishte po. qëllimi po me tregu shembull. Hadithi ishte i qartë, shkojmë hadithin tjetër, Kjo është hadith shumë i njohur, po ta komentojmë. Është gjithmonë gjithmonë është aktual. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, gruaja martohet për katër gjëra, për pasurinë e saj, për prejardhjen e saj, për bukurinë e saj dhe për fenë e saj. Zgjidh atë fetaren, të lumtë dora. Hadithin e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Po, do thotë zakonisht ky hadith niset nga premisat e martesave, domethënë për motivet e njerëzve për m'u martu, pse martohen njerëzit. Po. Edhe tregon, domethënë, gabimet në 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 kriteret në kriteret përcaktuese. Dikush martohet pse është e bukur. Shife, bukuria gjithë i josh, domethënë nuk ka njeri që nuk joshet nga e bukura. Mirëpo nuk është kriteri i vetëm. Pasuria, gjithashtu, krejt i josh, nuk ka njeri që nuk do pasuri. Po nuk është kriteri i vetëm. Ka dikush i bën kabull krejt këto tjerat me se veç të jetë e pasur. E tash, e treta do më përmendet soji, familja nga e cila vjen. Do thotë, është familje me autoritet, familje e madhe. Edhe kjo është e rëndësishme, por nuk është përcaktuese. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, zgjedh atë që ka fe. Pse? Se feja, domethënë nëse respektohet si duhet, edhe një femër që s'është shumë e bukur, me vlerat morale, karakterin dhe sjelljen e vet, bëhet shumë më e dëshirueshme se ajo e bukura. Se na e kemi vërejt praktikisht nga jeta jonë e përditshme se shumë femra të bukura që janë të njohura botërisht janë të bukura, janë arrogante. Mendjemëdha. Domthon ajo bukuri që njerëzit ja kanë dhon jehonën se është shumë e bukur e shumë e kërkuar, domethënë joshëse për shumë njerëz, ja ka rrit mendjen asaj dhe ajo është bërë mendjemadhe arrogante. Mjerë ai burri i saj. Tash nuk di ato femra të bukura a kanë gjetë burr. Po nëse kanë gjetë për mi hun i ka dalë bukuria. Sepse domethënë është problem ajo femër me gjetë burr me të cilin ka me u plotësu, sepse tash s'po du me thonë ka me nënshtru. Po. Se do të kanë me kësi më një herë, adin, po burr me të cilin ka me u plotësu. U plotësu, e qartë, e qartë. E tash plotësimi, domethonë, dikun ti je mrena, dikun është ajo mrena. Edhe kështu faktikisht bëhet plotësimi i, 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 i të dyve. Dhe andaj na themi për shembull një bukuri e cila ka me vete mendjemadhësi dhe arrogancë nuk të jep lumturi në jetën familjare, në jetën bashkëshortore. Ama një mungesë bukurie, të s'po tham shëmti, sepse normalisht njeri nuk merr shëmtuar. Nuk askush s'e merr shëmtuar. Po, një, Folmit një femën, një femën e cila nuk ka bukuri aq të theksume, bukuria e saj është e zakonshme, ama ka sjellje, ka moral. Do thotë ajo ta bën jetën plot lumturi. Andaj mos e bën kriter të vetmin bukurinë e t'i losh tjerat sepse ti nesër ke me vujt jetën tonë, ka me vujt jeta jote për shkak se ke zgjedh bukurinë, a bukuria ka arrogancë, mendjemadhësi, edhe normalisht e ka edhe një problem tjetër që e sjell bukuria, është për shembull joshjen e tjerëve ndaj saj. E tash te burrat e vërtetë që kanë xhelozi, do të thotë ajo krijon një, një, një eufori shumë të madhe dhe një problem do të serioz me gjithë ata burra që do thotë i i i i, i hidhen mas asaj gruaje të bukur. Edhe kjo krijon probleme të tjera të reja pastaj. Gjithashtu nuk du me thonë se mos e martoni me gratë e bukura, jo, jo, por nuk duhet me kon kriteri i vetëm ajo. Tash te kriteri i dytë, kriteri domethënë i pasurisë. Pasuria është relative. Domethënë krahas çdo të pasuri ka ma t'pasur. Domethënë te na kush i ka 100.000 euro për shembull llogarit i pasur. Po 100.000 euro që karshi milionerit është asgjë. Po milioneri karshi multimilionerit është asgjë. Po multimilioneri karshi miliarderit është asgjë. Po krejt kjo pasuri e botës karshi karshi pasurisë së ahiretit është asgjë. Edhe andaj porosia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është çka? Çka duhet një femër e pasur, arrogante, mendjemadhe, edhe pasuria fatkeqësisht sikurse edhe bukuria, shpesh herë te gjinia femërore e, do të ndikojnë negativisht. Nuk është nuk është rregull që i kaplon gjithë, po, po zakonisht, domethënë pasuria i jep njeriut arrogancë mendjemadhësi. Edhe pra çka do një femër e cila ka me pas pasuri, trashëgume nga baba ose të fitume vet, dhe bëhet gruaja jote, domethënë ajo në shtëpi, s'ka me kon pjesë përbërëse e jotja. Po zakonisht ka me qenë pjesë dominante, sepse unë e kam pasurinë, unë ta kam bo shpinë, unë ta kam ble kerrin, unë t'i kam ble teshat, unë ta bëj bukën, unë edhe tash ti si burrë, domethënë Shumë. Hupet roli jot aty. Po ti s'e ki atë pjesën e detyrës tonë, domethënë ti me udhëheq familjen, ti me udhëheq fëmijët, nuk je modeli i fëmijëve tu pastaj ti. Edhe andaj problematik. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tash pa hy me ia zbërthy njerëzve në atë kohë. Këto komponente ka thonë gruaja martohet, dikush e marton pse është e bukur, dikush e marton një femër pse është e pasur, dikush e marton pse është e një familjes njohur të madhe. Domthon kështu ndodh. Ama unë po ju porosis që ta zgjedhni atë që ka fe. E tash edhe tek puna e fesë, du me thonë dy tre fjalë, se feja nuk është sipërfaqësore. Feja është pjesa reale, pjesa intime, pjesa e brendshme. Edhe këtu normalisht të lumtë të Po, këtu ne na kemi një keqpërdorim, domethënë të këtyre haditheve, se ja nis një djalë i ri, një një vjet dy me u falë, edhe edhe e po falet. Edhe vajzën cekë. Ose vajza domethënë faktikisht e vendos një mbulesë, edhe vëlla është fetare. Shifni domethënë fetarizmi lip sinqeritet. Edhe këtu është gabimi ma i madh që shumë prej muslimanëve, domethënë e paraqesin, domethënë në mejdan. Fetarizmi është sinqeritet, sinqeritet me krijuesin, me Allahun e para. Pastaj sinqeritet me vetveten, pastaj sinqeritet me njerëzit. Do thotë shamia nuk duhet me kon mbulesë e marreve tuja. Po shamia duhet me qenë simbol i përuljes tande karshi Allahut. Se te ne për shembull flasin se mbulesa, mbulimin e, e bukurive, storive, kjo është, ama mbulesa si, simbolika e parë e mbulesës është gatishmëria e kësaj femre t'i nënshtrohet madhnisë Zotit. Tashti nëse ju keni nënshtruar madhnisë Zotit me vnu mbulesën që ka vështirësi, sidomos sot, atë te falja e namazit, atë tek mbrojtja e nderit, atë tek komunikimi me gjinin tjetër. Nëse ti s'i ki këto, këto, këto nënshtrime karshi Zotit, e ke zgjedh veç te mbulesa edhe atë do të del pastaj me kalimin e kohës në shesh se s'e ke bo ti me bindje, po e ke bo se është dëshira e prindërve. Ose është dëshira domethënë e rrethit. Andaj na themi të gjitha vendimet tona fetare do t'i bëjmë vetëm nga dashuria jonë për Zotin dhe nga respektimi maksimal i urdhnave të Zotit. Pastaj vijnë rrethe të tjera, domethënë arsye të tjera. Ama e para është kjo dashnia për Zotin dhe gatishmëria për nënshtrim ndaj madhnisë Zotit, urdhnave të Tija. Edhe andaj ajo vajzë që e mbon mbulesën formalisht, a bën shumë gabime tjera, edhe ai djalë që falet formalisht, a bën shumë gabime tjera, pikëpyetje sa janë fetar, sa mundesh me thonë fetar. Andaj hadithi tjetër që flet për martesën e, e jep një sqarim pak shtesë edhe ndihmon për me kuptu se fetarizmi do të me theksue, nuk është ai fet ai formal, po ai real. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kur të vjen një djalë që ju jeni të kënaqur me fenë e tij dhe moralin e tij, martojeni. Domthon, feja e cila është shndërru në kulturë jetese. Jo feja e cila domethënë momentet e dobëta të tij del shesh të gjitha mangësitë dhe dobësitë që i ka ai. Se na jemi në luftë vazhdueshme domethënë me me dy armiq permanent që i kemi me neve. Armiku i parë është shejtani i mallkum, armiku i dytë është nefsi jon, egoja jon. Edhe në këtë luftë vazhdueshme na ndonjëherë lodhemi. Edhe na kap dobësia dhe plogështia. Ama nëse kena mungesë sinqeritetit, ajo plogështi dhe dobësi do thotë na tërheq te poshtë edhe na mban në nivel shumë të ulët të fetarisë. A në momentin që na kemi sinqeritet, atëherë Allahu na ruan edhe nga kurthet e shejtanit, edhe nga egos tonë, edhe na jemi të vetëdijshëm se nuk duhet me lejue, do thotë mu largu nga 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 shtegu kryesor që jemi duke hec, shtegu i fesë Zotit, se përndryshe në momentin që skajsohemi në djathtas apo majtas, kena mundësi me rrëshqit edhe me thy qafën. Dhe andaj flitet për fetarizëm real, i cili është e cila në gjuhën e fesë e ka mesazhin e devotshmërisë, që njeriu domethënë i rri gati namazit, i rri gati Kur'anit, i rri gati urdhërimit në të mirë, ndalimit nga e keqja, i rri gati duas, i rri gati sadakas, i rri gati bamirësisë ndaj prindërve, i rri gati domethënë vlerave morale të tija, e ruan nderin e vet, moralin e vet, shikimin e vet, fjalët e veta, dorën e vet, e kështu me radhë. Ky fetarizëm është ai që pastaj e bën një djalë meritor që me marrë për dhondër ose me ia dhon vajzën me dhondër ose ajo vajza meriton me kon nuse e kësaj shtëpie. Çohet, shkon në xhami e fal sabahun. Sabahi është kriteri ma i randë dhe ma i fortë që tregon fetarinë e vërtetë, sepse është momenti ma i vështirë ku njeriu në luftë me egon e tij nuk ka sukses çdo herë me luftu egon e tij. Që të s'un s'un të tregohesh mashtrues. Do, po, sepse domethënë është është moment që nuk del për ndonjë qëllim tjetër, veç për Allahun e Madhërishëm. Po edhe momenti i, i gjumit mbrëmje për shembull, edhe plog, edhe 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 asaj situatës pak kthjell kur çohesh nga gjumi, e ki shumë vështirë me me luftu egon tënde se ai thot falu po fal te shtëpia. E duhesh me kon burr i fort që me thon nefsit jo, masi jam çu do shkoj në xhami mu fal. E kjo është edukat me këtë veprim na edukojmë nefsin ton, egon ton dhe tregojmë se na jemi ato që kontrollojmë egon ton, jo egoja që na kontrollon neve. E këto probleme nëpërmes kësaj momentumit daljes namazit sabah në xhami, realisht na jemi tu luftu me egon ton edhe tu tentu me e nënshtru atë, që edhe nesër kur të futem në rrjetet sociale, edhe më jepet mundësia me komuniku me një femën të huaj, i tham stop se është haram. Jo komunikimi, po ajo që vjen pe, pe komunikimi. E tash nëse dikush është i martuar, e ka gruan në shtrat, në komunikimin me të tjerë, domethënë e bën do thot ndalum. Edhe nëse e bën me nijet për martesë dytë. Ajo ato janë muhabete të tjera, mirë po ato janë muhabete që zakonisht janë alibi ose arsyetime kota. Kota që andaj komunikimet në rrjetet sociale janë tokë e minume ku fatkeqësisht shumica e atyre që janë fut në tokë të minume pa përgatitje kanë ra në ato mina. Andaj na themi keni frikë Allahun, edhe runi sinqeritetin tuaj me Allahun. Edhe pastaj jeni të ndershëm dhe të moralshëm dhe mos lejoni asnjë formë për ta hup vlerat morale që i kërkon Islami dhe normalisht e ndihmojnë jetën bashkëshortore dhe jetën familjare në vendet tona. Hoxhë, Allahu ju shpërbleftë për pjesëmarrje, shifemi radhave tjera. Inshallah. Radio Televizioni i Pendimit, ky ishte podcasti numër 1, inshallah do të vazhdojmë e lusim Allahun të vazhdojmë të jetë gjithmonë pranë jush çdo javë. Shifemi javën e ardhshëm.